Përshëndetje, përshëndetje, krejt shikuesve, përshëndetje Donikës aty në studio. Shpresoj që jeni të u kënaqni me emisionin e verës. Unë jam Drini, për ndryshe, ndoshta se vjen me kallëzu edhe me prezantu veten. Okej. Pra, sot është rubrika Çfarë veture vozit? Dhe cila është vetura e ëndrave tuaja? Kena me pyet kolegët tonë, me këshirë se me çka vinë në punë, edhe me çka kishin pas qef me ardhë në punë, ose me çka ëndrrojnë një ditë të vinë në punë. Shkojmë. Blendi, qau, këtu, hej, si, e mirë, rre, mustanin, zë kjo për jetu punu shumë. Vite 39 verje në të punu. Këtu më shumë, a? Lire të pite? A dhe shi. A dhe osta bona, pite mbret. Qfar vëture vëzit? Vëzis Polo 2009. Vetura e ëndrave tuaja? Desha me cekte Polo, që është Polo full likur. Musë kështë të seriosisht e kam. Është full likur, është viti prodhimit 2009. Nëse e gjonë edhe dikush njët njëjtë në Balkan, qilësa të si kom e veti, po djetë. Shpërblim. Do të kemi parasysh, shikues të dashtën. Ju duhet të futin i punës dhe të gjeni pikrish për të ja marë kjerën. Kanë tentu me gjithë, po nëjnë. Vetura e ëndrave tuaja? Mercedes Maybach, definitivisht. A ty për Mars dhe më thonë si bas, ja? Si bas. Ma lujt pijen shoferi. Shkojmë! Shkojmë me kolegën tonë tjetër. Del pjane i kopë ma mirë, a? Përshëndetje. Përshëndetje, ndërëm. Si e? Mëllirë. Kallë zëmë në sharë kje revozit veturës, të ashtë janë, nisa mi thonë veturë për fillimit. Qëfar veturë revozit? Vëzitës veturë Peugeot. Peugeot? Po. 1.7, 2.7? 1.4 benzinës. 1.4 benzinë? Po. A, u shtritu benzinë? Jëtë ashtë ma lirë është. Ma lirë është. Cile është vetura e andrave tuja? BMW 7-shë. BMW 7-shë? Po. Viti prodhimit? Ereja. Kur dhe që të bohë? Të bohët? 2025 të në të bohësh për BMW, 2025 BMW. Po shko dhe rëtpej 2020 të nalë. Të mire nke. I dëngjonë. Përshëndetje. Si e? Mirë falemderit të si e. A, unë e ty ati mu tash. Jo, qësh dush, cëllë dush, kujna dush. Hajtë të një i panë. Hajtë. Petëm të mu, një të atë pytje që ja bunë. Përshëndetje. Qfarë veture vozës njërë? Unë e vozës Golf 7, 2015. Vetura e ëndrave, Aston Martin, asë që e ko James Bond. A, James Bond, ja e thash mirë? James Bond e që e ko në film. Kallëzëm të qfarë veture vozit? Unë vi me autobus, po kështu normal jam marrë vlojt ka herë. Qfarë veture e ko? Golf 6 2.0, stage-nish. Pacific? Jo, Pacific nuk është. Stage-nish që bëbjen është... Me një fjallëm është maj shpejt në Kosovë. Që ka ma shpejt... Që është njëjtë si blindë, ja? Me blindin bashkë këna bli. Vetura ka ma shpejt, po thotë e në kelejtë. Ka ma shpejt, që mësë gëtë. Kallëzëma veturën e andrave tuja. Audi S7. Ma e reja. Ma e reja. Kur delë, kur të bonë rënët, ma e reja. Të më thonë për elektrikë si e kësë kjerë elektrikë jo? Jo, elektrikë jo, dyqysh. Kur t'ja mush, me muni diqka jo atë... Kur të mush e kjerë në elektrikë. Kur e mush kjerë në elektrikë bënë... Shkojnë. Në pytje, dy pytje i kom. Jo, veç dy. Kjo është Galdoni, është teknik. Përshëndetje, Galdon. Qfar veture e vëzit? Opel Meriva. Cila është vetura e andrave tuja? Kështu që gjitha ke menu me pas, ose ke andru me pas, edhe nashta na i ditë ki me pas. Volkswagen Kombi. Kombi? Klasik, Beatles style. Qfar vetura vëzit? Peugeot. Vetura andrave tuja? Peugeot është me ari. Ullim edhe me gjellëm. Se ko që a thotë, ko që a kalëzon. Hajtë e këshinë vëzdej sa të këllim. Hajtë, okej. Ardet, si e? A vë lodhësh? Po, përshëndet. Së të ngëj diqka? Jo, jo, kur gjo. Dush me thonë po, se ko këtë të punu. Të punu pak, po s'ka lidhje, s'na pëngon. Qëfar veture vëzit? Dyshin. Dyshin për obileq, a? Obileq, po. Vetura andra vetuja? Mercedes S-Class. Mercedes S-Class, na i veti caktu në kështu, Aden? 2023. Mundësesht, a? Mundësesht, a? I din gjonat, për t'kallëzaj, i din gjonat. Dy pytje. Dy. Një. E para është? E para. Qëfar veture vëzit? Ford Focus. Vetura e ëndra vetuja?
për të fokusni tip më i ri. E kanë super gjë, si të bëra gjë, veç version pak më i ri, domethënë njëjti knap, veç version më i ri. Se kanë keq. Përshëndetje, na fal për pengesën. Dy pyetje i kam. Çfarë veturë vozit? Golf. Golf, çka pak më specifik? Golf 7. Volkswagen. Kerri ose vetura, se po thon vetura tash atë hatri gramatikës, vetura e ëndrave tuaja. Ferrari normalisht. Çfarë Ferrari? Paj te Testarossa i vjetri, klasiko, më pëlqen shumë. Po, ko tash modelet e reja po të çojnë këtë, po kryesisht Ferrari çfarë do, se refuzoj. Po më pëlqen, respekt gjithkujt, veresi askujt, më sarra. Normalisht, vazhdoni tutje, jeni të mrekullueshëm. Faleminderit. S'ka lidhje. Edhe një herë, çe kap edhe një herë. Çfarë po thua? Vazhdoni tutje, jeni të mrekullueshëm. Faleminderit. Ai ka ofis tash? U kry. Faleminderit. Hajtë se ma vonë. Po, para prakjes të pyetje. Çfarë veturë vëzit edhe vetura ëndrave tuja? Unë çfarë veturë momentalisht do jo, momentalisht jesi jetu vëzit veturë, kështu që po kështu. A, në përgjithësi. Në përgjithësi. Është Volkswagen Passat. Çfarë vite? 2017. 2017. Domethënë 2017 është viti, po modeli është i 2018. Është vërtet. I kam ditë i diell unë dëgjona. Vetura e ëndrave tuaja. Ku është ëndra? Njëon zell. Unë e thash për shembull me Tnimu, unë e thash Aston Martinin e James Bondit që ka. Bon. Edhe ti ja? Po. Edhe ti aty ja? Po. A dhe shpresoj që kena me gjithë do të kanë sa sikerë, ja? Përshëndes. Faleminderit, faleminderit. Tani se do të mundon gapim ose gapi. Përshëndetje, inshallah sot pengoj po manin edhe nëse po të pengoj çfarë jamre. Roni këtu që është në tek, ah, në audio. Ron, çfarë veture vëzi? Asnjë. Çka vjen punë? Autobus. Po të bani vetë. Do më thonë vëzit? Renault 2. Renault 2 është. Bravo. Vetura e ëndrave tuaja. Indroj çdo ditë, kështu po kisha thoni Tesla i preferoj. Bra. Ambientin me rujt ma shumë Ani kështë pe këthej kryt, adin kështë s'po të këshyre, unë e s'po me interesan, kështë u arë këto me më bërë pytje. Si e bana? Mirë, të si e. Mirë, fajmë djerit. Qëfar vetur e vëzit? Nuk vëzit asë një vetur. Me qëka vjen pun? Me dësh, a? Me dësh. Mirë, do me thonë pe vëzit që dyshin. Vetura e andra vetuja? BMW. Qëfare? Nuk është që i një vetur atë unë veç BMW në diqër. BMW e di që është e mirë. Veç BMW e di që është e mirë. Enkele i piknojshet zemrë në ashtë që e ko BMW, e? Mare, ja, nisha, haqë që shtashtë edhe ty të vesë. Po haqë që për të vesë me njëherë. Enkele, i dashtën. A, tu marë intervistë. E krytëm. Na fani. E kam pyetjen për Enkelein, por do të mundohemi që ta bëjmë jashtë për mes. Interesant. Enkelein, çfarë veturë vëzit? BMW. Çfarë? Nushë. A din çfarë është interesant? Hajde. Sa veçon e vëzit i çfarë veturë? Në më? Kërkush tjetër se. Kosovë është skoças. Ja. Morë kokët shumë speciale u dim. Çato, se vëzit kërkush tjetër, veçon. A shpisas? Ja, se ka kërkush tjetër. E vetura ëndrave tuaja. Bëndi, pasë. Shtatëshë. Pasë a shtatëshë të? Shtatëshë. U kry, shtatëshë i tezë. Mundësisht M. U kry, pata blesë e lo. Sko, nuk mundat me na ikë, nuk ka me na ikë. Së mundesh me mikë. Pak të! U le gjomin. Përshëndetje, çfarë veturë vëzit? Goldësh. Ja, që kësë është Goldësh, mësë bëhaj gare. Këto e kom me rendë, mësë i kom marë në pushime, këtu në Kosovë pak... Alo, që për gajlen në Kosovë? Mirë, ma, bo, qmimet ishën hyjë më havas. Hej, hajtë kalëzëm vetura a ëndrave tuja. G-Class, Mercedes. I din gjonat. Mëndohem. Rësë i askujt, mësë harra. Arnet, del për aty të vezdi qka. A, qështu kështu si... Hajde, rrëllë të mërëna. Rrëmërëna. Përshëndetje. Përshëndetje. Kjo është Argniti, montazheri joni, a i është Diamanti, kamermani jonë. Qëfar veturë vëzit? Mazda 6. Karavan, a? Pa. Vagon, i thujnë. Me trejen. Vetura, ëndra vetuja? G-klasa. Gjodjeti ti shumë mirë. I dëngjona të dhajë dhe ti, a? Po. Allah lukoftë. Andi.
Faleminderit. Ju përshëndes. Çfarë keni bërë? Faleminderit. Çfarë dolën pak kështu kanë intervistë me kolegët punës. Shumë mirë ka këtë. Faleminderit shumë, me shnet. Hajde po më me shnet këtu, më vaj gore.